Ibrahim Deda, Ibrahim Didani, po lexoj disa poezi për jetën, për njerëzit, për sjelljen, për dashurinë. Dhe ja, shprehje e dashurisë. Shprehje e dashurisë është fytyra, sytë që shkëlqejnë si drita, buzët që kuqëlojnë si flaka, shpirti që nxjerr fjalë të ëmbla, ndjenjat që lumturojnë dy zemra. Të dashurosh. Të dashurosh është ngrohtësi në duar, kënaqësi për buzën, ëmbëlsi për zemrën, gëzim e lumturi për qenien e çdo njeriu të dashuruar. Njeriu lind me katër këmbë, bëhet me dy, me tre dhe vdes ulok, përsëri me katër këmbë. Njeriu ka një emër, ka dy sy, ka një zemër, po ndryshoi fytyrën, humbet dhe origjinën. Ç'po ndodh midis nesh? I hamë kokën njëri-tjetrit me grindje shamatë, në kulm të gjaknxehtësisë ia fusim me dajak. Për një grusht bar, për një metër tokë, i çajmë barkun tjetrit e hedhim në gropë. Ç'është kështu? O njerëz, ç'po ndodh midis nesh? Në vend të përparojmë po kthehemi në mesjetë? Njerëz, flisni mendjes, Në shekullin modern, mos ndoshta po kthehemi përsëri shimpanzenj. Buzëqeshja. Ditën s'e kuptoj pa buzëqeshje dhe buzëqeshjen s'e dua pa çiltërsi. Në labirintin e madh të jetës, zjarri i buzëqeshjes është dashuri. Zjarri i buzëqeshjes është dashuria, që zjarrminë e shikimit ta hedh të pastër të dëlirë si ngrohtësia. S'e dua buzëqeshjen e dridhur, fallco, të më dhurojë një gëzim, ose mbas qeshjes së buzës të fshihet fytyra e trishtë, njeriu, njeriun pa më të voglin shkëlqim. Sekond. Pesha e fjalës. Fjala gdhend gurin, me maja e me presa, mbush majet e larta nga vlera, nga pesha. Fjala rëndon kur s'e thua me vend, të vret në zemër, por si plumb i rëndë, fjala të ngroh, zemër e mendimet, thjeshtësia e saj ëmbëlson si ushqimet. Fjalën mendoje, pastaj thoje me gojë, mate si usta që me sy e peshon. Fjala të ngre, të ul si njeri, edhe mbret të bën kur jep dashuri. Bëj mirë, mos bëj keq. Mos e këput kokrrën e fikut pa u ngroh, se qumësht nga buza e trupit do kullojë. Mos e gërvisht lëkurën e pishës pa nevojë, rrëshirë si pika loti ajo do lëshojë. Lëre frutin të piqet, të ëmbëlsojë, lëre pemën të rritet, të hijeshojë. Kur nuk punon të bësh një gjë të mirë, mos bëj mëkat të djegësh gjithësinë. Ka humbur shpresa. O njerëz, për besë, kot që jetojmë. Kot që derdhim djersë në ogar e beton. Në këtë kohë koti asgjë nuk ka vlerë, asgjë s'të shijon kudo dhe kurdoherë. Ka humbur shpresa, ç'kuptim ka jeta, ikin nga frynera pa timon e vela. Pse duhet të jetosh, kur mendimi vret, asnjë s'të kupton të rroj apo të vdes. Më thoni, o njerëz, o njerëz të bekuar, ku ta gjejmë shpresën, s'na punojnë këmbë e duar. Në kërkim të shpresës, ca ikin e vrapojnë, vallë si e lënë strehën, mbrapa nuk shikojnë. Jam njëri prej jush, në kërkim të shpresës, vij përqark e rrotull të jetoj jetën. Kush më ngjall shpresën, shpirtin të më qetësojë, o njerëz të besës, unë dua të jetoj. Fjalë filozofi. E pyetën filozofin Sokrat, sikur mos të ishte pasqyra, ku do ta shikoje fytyrën në darkë? Dhe përgjigjet filozofi i madh, pasqyra ime ka qenë dhe është babai, që ndjesë pastë, kam fizionominë, fytyrën, karakterin që e ruaj në çdo çast. Xhelozia. Xhelozia është fjalë nga leksika, që lind nga dashuria, që lind edhe nga zmira. Xhelozia është një sëmundje, një ves që të lë pa mendje, kur të zë, të prish në vëllezër, të zë fytin, të ul dhe vlerën. Xhelozia është një ves, në shoqëri bëhet pengesë, fut grindje, fut zmira, midis zemrash nxit mërira. Fjalë dhe besim. Fjalët mendoji pastaj thuaji me gojë. Merr ndëshkim nëse quhesh fajtor, nga gabimet mësoji, fajin mos e lër jetim, vëre vath në vesh në çdo këshillë e gabim. Këshillat dëgjoji kushdo që t'i thotë. Ato janë parime, në udhë të ndihmojnë. Nëse nuk të ngroh çdo fjalë e mendim, gjej forcat e tua, frymën tënde, besim. Aforizma. Të jesh femër është qenie e natyrshme. Emrin zonjë duhet ta meritosh. Gruaja ka futur shejtanin në shishe dhe burrin jastëk nën vithe. Që të jesh mashkull është gjenialitet i zakonshëm. Jo çdo burrë është me karakter. Ndershmëria është virtyt në burra parimor me vlerë. Familja. Kurorëzimi i dashurisë është familja, ku tek familja lind e rritet fëmija. Kush ka familje anon nga pasuria, gjithçka i duhet që e do shoqëria. Dashuria është etalon për familjen. Oaz ku plekset bollëku, mirësia, ku njeriu provon të mirat e rritjes në etapa zhvillimi ku ecën shoqëria. Fjala mirënjohje. Dyfjalëshi mirënjohje është fjalë fisnike, fjalë zemre e dalë prej goje, është pjesë e karakterit, respektit njerëzor e përkthyer në mirënjohje shoqërore. Zemër e ftohtë. Porsi oktapodi që prej mishit s'i nxjerr gjak, zemra jote është ftohur, është bërë akull si kallkan. Që ta ngrohësh duhet zjarr, zjarr nga dashuria e parë. Hape moj zemrën e ftohtë, a mos je njeri pa gjak. Ibrahim Didani Nga libri Poezi dhe Dashuri.